Marveshja e Ohrit është një investim i rëndësishëm i Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në mënyrë që Serbia dhe Kosova të nisin një fazë të re raportesh, kështu deklaroi nga Shkodra ish-presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu. Unë mendoj se është një investim i rëndësishëm që ka ndodhur edhe me Bashkimin Evropian, të dy vendeve që kanë autorsinë e fillimit, por edhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pa projekti franco-german apo germano-frank, me qëllim që të japin fund kësaj odiseade të raporteve mes dy vendeve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një lloj garantuesi në këtë proces, nuk nalën nga mbajtja e ta quajmë timonit përbashkë në këtë rast edhe me pjesën e Bashkimit Evropian për të lëvizë çështjet si duhet në kuptimin e zgjedhjes apo të hyrjes në një fazë të re të raporteve të mira. Jo të raporteve që i don Wagneri apo i don Garda e Salazarit. Kurti deklaroi se teksti i marrëveshjes së Ohrit është më i mirë i mundshëm, por sipas ish-presidentit, teksti më i mirë i nënshkruar ndonjëherë është ai i pavarësisë së Kosovës. Tekst më të mirë dhe më esencial se deklarata e pavarësisë së Kosovës që përfundon procesin e pavarësimit të Kosovës nuk ka. Gjithë tjerat janë pjesë e përpjekjeve për të vënë relacionet ndërshtetërore në kuptim të një bashkëpunimi të nevojshëm të dy vendeve fqinje. Kam qef me makinë, shkoj në Budapest, në për Sërbi. Edhe çdo qytetari Kosovës më të ketë ato peripeci që i ka pas. Dhe çdo diplom që i pëtë në Prishtina, po që i pëtë në Beograd, të jetë e baraz vleshme në kuptimin e validitetit në bazë marveshjeve ndërkombëtare. Deklaratat se i diu i bëri gjatë një takimi me studentët e Universitetit Luç Gurakuqi në Shkodër.